ture të dytë për të kërkuar rishikimin e tezës së gjuhë letërsisë. Angela Cilibashi ndodhet aty. Angela, të përshëndes. Përshëndetje Siklajda, siç e thatë edhe ju në Angela, fakt duhet të ndërpres për pak fikse. raportimin tënd pasi do të shkojmë në përgjithësimin e COVID-19 për ditën e sotme. Vijojnë testimet në laboratorin e virologjisë Institutin e Shëndetit Publik, hetimi dhe gjurmimi aktiv i rasteve në terren. Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 270 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe kanë rezultuar pozitiv 48 raste. Kryesisht kontakte të personave të konfirmuar më parë pozitiv, por ka dhe shumë raste të reja të cilët janë në proces hetimi. Në Tiranë, Krujë, Fier, Durrës, Kamës. Shpërndarja e rasteve të reja është si vijon. 24 raste në Tiranë, 8 në Krujë, 4 në Durrës, 3 në Fier, 2 në Lezhë, 2 në Puk, 3 në Kamës, 1 Gjirokastër, 1 Elbasan. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 5 qytetarë dhe aktualisht më shumë se 70% e të prekurve që nga fillimi i epidemisë janë të shëruar. Por vijon të ketë shtrime në spitalin infektiv. 52 është numri i pacientëve të shtruar, 7 janë pacientët në terapi intensive dhe ndërmjet tyre njëri i intubuar. Në vendin tonë, aktualisht janë 389 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Krujë. Ditët e fundit është vënë re rritje e numrit të rasteve në disa aktivitete biznesi, në institucione të ndryshme, në ceremoni mortore dhe grumbullime. Ndaj, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale apelon qytetarët dhe bizneset që në mënyrë strikte të respektojnë zbatimin e masave të rekomanduara, distancën fizike, përdorimin e maskave në ambiente të mbyllura dhe në shërbim, dhe kur nuk është e mundur të ruhet distanca, higjiena personale, dezinfektimi i ambienteve, ajrosja e tyre në mënyrë që të kufizohet përhapja e COVID-19. Inspektorët e task forces do të vijojnë kontrollet në çdo subjekt, në çdo institucion apo biznes tregtar të çdo lloji, për zbatimin e protokolleve të sigurisë. Do të vijojë bashkëpunimi me policinë e shtetit për zbatimin e karantinës së qytetarëve të konfirmuar pozitiv pa shenja, por që duhet të respektojnë izolimin. Shkelja e rregullave nga kushdo do të konsiderohet si rrezik për jetën dhe shëndetin e të tjerëve. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka edhe një herë një lutje për qytetarët dhe bizneset të tregojnë kujdes sepse virusi është ende mes nesh. Mos neglizhoni shenjat e sëmundjes. Nëse dyshoni për shfaqje të tyre, kontaktoni me mjekun e familjes ose numrin unik të urgjencës kombëtare 127. Ishte ky pra përditësimi COVID-19 në vendin tonë, ku është rritur ndjeshëm numri të prekurve, 48 raste të reja për gjatë 24 orëve të fundit. Ndërkohë ne do të vjojmë pra më tej, kemi gazetaren Angela Cilibashi në li. Angela, pritet sot pra protesta e dytë e maturantëve, çfarë pritet kërkohet ditën e sotme? Në fakt, prej gati disa minutash tashmë, pranë Ministrisë së Arsimit janë mbledhur apo kanë ardhur maturantët e parë, të cilët do të protestojnë edhe ditën e sotme Njësoj si edhe dje. Protesta do të pritet që të nisë në fakt për pak minuta, edhe nuk dihet ende se sa do të zgjas. Kërkesa e maturantëve është e qartë, Njësoj si edhe ditën e djeshme, ata kërkojnë rishqyrtim të tezës së Gjuhës Shqipe dhe të Letërsisë, e njëjta kërkesë edhe me ditën e djeshme, por nisur edhe nga deklarata e Ministrisë së Arsimit e cila hodhi poshtë të gjitha pretendimet e maturantëve në lidhje me kërkesat e tyre. Këta të fundit kanë dalë ditën e sotme me një dokument, si të thuash, apo me pyetje dhe me kërkesa të qarta lidhur me Ministrinë e Arsimit, ku do të kërkojnë edhe një herë rishikimin e testit të Gjuhës Shqipe dhe të Letërsisë. Ditën e djeshme në deklaratën e Ministrisë së Arsimit u pranuan të bëheshin disa ndryshime bazuar edhe te kërkesat e maturantëve, pikërisht ajo e rishikimit të pragut të vlerësimit, si dhe kozgjatja e zhvillimit të dy provimeve të tjera të maturës shtetërore. Pra jo më me 2 orë, do më thënë jo 2 orë kozgjatja e provimit, por me 2 orë e 30 minuta për dy provimet e mbetura, për provimin e të hënës, atë të matematikës, dhe provimin e lëndës me zgjedhje, cili pritet të mbahet në datën 18 qershor.
E qartë Angela, sigurisht ne do t'jemi së bashku edhe në përditësimin pra të kësaj ngjarje që pritet të ndodh tani pra me protestën e maturantëve, ndërkohë ne do të vjojmë me të tjera zhvillime të ditës. 3 raste të reja janë konfirmuar me koronavirus në qytetin e Durrësit. Mark Brunga na jep më shumë detaje në lidhje me historinë e të prekurve. Mark, të përshëndes. Qyteti i Durrësit ditën e sotme ka njoftuar se kanë dalë 3 raste të reja me koronavirus. Nuk është një numër i madh krahasuar me numrat e zonave të tjera, por gjithsesi është një numër që ka problematikën e saj mrapa për arsye se nëse 2 të parët kanë nga kontaktet që kanë patur në lidhje familjare me të smurët e djeshëm ose janë dhënë më parë, rasti i Bashkisë së Durrësit është pak më i rëndë për arsye se personi që ka dalë me koronavirus ka punuar në një nga drejtoritë qendrore të Bashkisë së Durrësit në kontakte me njerëz të shumtë dhe po ashtu edhe me kolegët e zyrave që kanë punuar gjatë ditës dhe tashmë ditët e orët e para të mëngjesit është bërë dezinfektimi i bashkisë dhe do të inështrohen kontrollit të gjithë punonjësit e bashkisë që kanë patur marrëdhënie me të dhe nuk dihet rezultati që do të dalin nesër ose pas nesër për punonjësit e tjerë të bashkisë. Është institucion që ka marrëdhënie me njerëzit, ka kontakte të përditshme me njerëzit, për shkak të problematikave të shumta që ka patur Durrësi, qoftë për tërmetin, qoftë për koronavirusin, aplikime, kontakte, ankesa, që dhënë përgjigje e tyre. Kështu që do të shohim në ditët e vijim se çfarë do të kërkojë. Dhe ndrejtë në Durrës, Durrësakët sot megjithëse temperaturat nuk janë aq të ngrohta për ditë plazhi, kanë vërshuar shumë drejt plazhit, edhe të tjerë janë duke rrugës me makina private, po më shumë fëmijët janë futur pothuajse që në orët e para të mëngjesit në det, ndihen më të relaksuar, po kështu edhe prindërit e tyre që u qëndrojnë pranë, ndihen më larg stresit e koronavirusit që kanë kaluar gjatë gjithë kësaj periudhe, madje një prind thotë që nuk e kemi frikë kur jemi në bregdet dhe në plazh. Gjithsesi cilësia e ajrit, relaksi, po sot plazhi i Durrësit ka një të veçantë tjetër, për shkak se ka shumë hapësira publike të pazëna. Njerëzit janë shtruar në rërë direkt, kanë shtruar çarçaf, vënë çantat e tyre si aztek, po ndihen mjaft të relaksuar, bile edhe pak nostalgjik. E qartë, Mark. Të falenderoj për këto detaje që përcolle drejt për së drejti këtu në Ora News. Ndërkohë, tani më do të shkojmë në qytetin e Elbasanit. Elbasan Metallurgji është kthyer në rrugën e aksidenteve që një pjesë të mirë të rasteve janë shkaktuar nga shpejtësia me të cilën udhëtojnë drejtuesit e mjeteve, pra duke përfituar nga mungesa e monitorimit nga Policia Rrugore e Elbasanit që pozicionohet vetëm në disa pika. Edisona Skënderi na sjell më shumë informacion për këtë problematik dhe denoncim banorëve të zonës. Edisona, përshëndes. Përshëndetje Siklajda, në fakt po është një ndër akset më problematik që paraqet së paku Bashkia e Elbasanit. Nisur nga numri i lartë i aksidenteve, kjo rrugë mbetet e rrezikshme për të gjithë, sidomos për banorët të cilët jetojnë në të dyja anët e rrugës. Po ashtu është duke përfituar edhe nga drejtësia që ka rruga, shpeshherë shoferë të papërgjegjshëm e konsiderojnë këtë si një pistë të thojza për të bërë gara, duke përfituar edhe nga mungesa e monitorimit që rruga ka, si nga kamerat apo edhe nga notësit e policisë rrugore që thuajse janë inekzistente në këtë aks, kaq problematik. Shpeshherë ne kemi tërhequr vëmendjen si të punonjësve të policisë për mungesën e tyre në këtë akt dhe po ashtu për mungesën e sinjalistikës që ka të rrugë, është vazhdimisht një problem, deri më tani fion të mbetet një akt problematik. Ne patëm mundësi të diskutoni me disa prej banorëve të cilët janë të detyruar ta bëjnë rrugë thuajse çdo ditë dhe ajo paraqet një rrezik shtëpishëm për të gjithë ata. Mungesa e punonjës të policisë në të vend sidomos nga banorët e zonës. Edisona, e qartë, duke patur edhe problematike të sinjalit në fakt, ndërkohë unë doja që të ndiqnim se çfarë kanë thënë qytetarët në lidhje me këtë problematik dhe rilidhemi sërish. Kjo rrugë shumë e rrezikshme ka nevojë për rikonstruktrim dhe ka nevojë edhe për që të rrinë organet e policisë kompetente dhe të kontrollohen makinat, për rrip sigurimi dhe për
anën teknike edhe në tëra. Aktualisht ka polici rrugore që bën mbikëqyrjen? Jo, unë s'kam parë, aktualisht unë e bëj këtë rrugë shpesh. Po thosë 2 herë në 2 dite, 3 herë në dite, nuk kam tjetër polici këtu. Numri aksidentëve shumë i madh. Këtu dhe te autostrada Tiranë-Durrës. Kjo pjesë këtu na, këtu dje ke rrethi Tiranës. Është aksi rrezikshëm. Shumë i rrezikshëm. Ka pas aksidente? Sa duhet. Po punonjës të policisë rrugore që mbikëqyrin të paktën ka? E ne ka, ne s'ka në e. Barbari është konsideruar një monument në kulture të shekullit të 3 të erës para erës sonë në Apoloni. Ngjarja sipas raportimeve ka ndodhur gjatë kohës së kufizimeve të pandemisë, ndërsa është konsideruar skandali mbajtur fshehur nga ekspertët e trashëgimisë. Inelda Vallja ndodhet në parkun arkeologjik të Apolonisë. Inelda, të përshëndes. Kur është dëmtuar kjo kolon, pra dhe çfarë thon drejtuesit e parkut? Ju përshëndes dhe unë në fakt ndodhemi pikërisht në vendin, në këtë zonë të parkut arkeologjik të Apolonisë, ku vetëm pak muaj më parë pra është dëmtuar një kolon e monumentit të Nimfeut. Sipas drejtoreshës së parkut arkeologjik të Apolonisë, Ornela Dyrmishaj, e gjithë akti vandal është kryer në muajin prill, ndërsa gjatë konstatimit pra të këtij akti barbar janë lajmëruar menjëherë edhe forcat policore të cilat kanë ardhur për të kryer verifikimet në terren se çfarë ka ndodhur. Në fakt, sigurisht se mund të duket edhe nga pamje që na ofron operatori jon Shkaku Tafa, këto janë monumentet që janë dëmtuar në këtë park arkeologjik. Bëhet fjalë pra për një kolon pranë monumentit të Nimfeut të Apolonisë, monument unik që i përket shekullit të 3 para erës sonë. Ndërkohë ka qenë drejtoresha e parkut arkeologjik të Apolonisë, e cila thotë se është kryer një akt vandalizëm gjatë periudhës së mbylljes totale në muajin prill. Në momentin që është konstatuar dëmtimi që është bërë pra gjatë një fundjave të mbylljes totale, është bërë dhe denoncimi në polici dhe janë kryer të gjitha verifikimet në terren, ndërsa çështja i ka kaluar edhe prokurorisë së qytetit të Fierit. Gjithashtu është lajmëruar edhe Ministria e Kulturës dhe Institutit të Monumenteve dhe është miratuar një projekt sipas drejtoreshës së parkut arkeologjik, ku puna për nisjen e restaurimit të monumentit do të nisë këtë javë. Ndërkohë, Inela, ju thatë është bërë denoncim për ngjarjen, por a ka policia të dyshuar, ndoshta? Në fakt, denoncimi për ngjarjen është bërë që në momentin e parë që është konstatuar edhe dëmtimi i këtij monumenti të kulturës këtu në parkun arkeologjik të Apolonisë. Për momentin nuk ka persona të dyshuar, por është policia dhe prokuroria ajo që po heton ende për të gjetur personat që kanë kryer pra këtë akt vandalizmi, siç e ka cilësuar edhe drejtoresha e parkut arkeologjik. Kjo e fundit ka deklaruar gjithashtu se gjithë ky monument që është dëmtuar ndodhet në një largësi të madhe nga manastiri i parkut arkeologjik të Apolonisë, ndërsa pak ditë më parë në fakt ka qenë e pranishme edhe Ministria e Kulturës në këtë park, ku ka kryer edhe një takim me task force-ën për turizmin dhe sipas drejtoreshës është lajmëruar për të gjithë këtë akt që është kryer, për gjithë të dëmtim që është kryer në këtë monument kur edhe ne ndodhemi aktualisht, dhe theksoj edhe një herë që sipas drejtoreshës Ornela Dyrmishaj ka gati një projekt restaurues i cili do të nisë nga puna javën që vjen. Por për më tepër se çfarë ka thënë vetë drejtoresha, le ta ndjekim në këtë intervistë të marrë. Prej ditësh parku arkeologjik i Apolonisë është kthyer në qendër të atyre që ju keni cilësuar sulme për sa i përket prishjeve në këtë park, si qendron e vërteta. Atëherë, siç kanë bërë deklaratën përpara tek faqja zyrtare e parkut arkeologjik të Apolonisë, e vërteta është fare thjesht, është dëmtuar një monument nga një akt vandalizm, është dëmtuar gjatë periudhës së mbylljes totale që u bë në territorin e Shqipërisë dhe pikërisht në muajin prill. Njëkohësisht, në momentin që ne konstatuam dëmtimin që është bërë gjatë fundjavës së mbylljes totale, kemi bërë dhe denoncimin polici, ku policia ka ardhur pikërisht atë ditë, ka bërë verifikimet në terren, është marrë të gjitha të dhënat për hetimin dhe njëkohësisht është kaluar çështja edhe në prokurorinë e qytetit të Fierit. Njëkohësisht nga ana jonë është bërë edhe të gjithë dokumentacioni përkatës, proces verbalet, raportet dhe pastaj u realizua dhe projekti i ndërhyrjes në monument për ta rikthyer përsëri në gjendjen që ishte. U çua ky raport dhe ky projekt Ministrisë Kulturës dhe Institutit të Monumenteve, që janë dy
institutet ose të themi institucionet përgjegjëse për Parkun Arkeologjik të Apollonisë, ku u kalua ky raport dhe ky projekt i ndërhyrjes, u miratua dhe njëkohësisht ne presim këtë javë që të fillojmë punën në këtë monument. Pra, e gjithë situata tani është në dorë të forcave të rendit, pra të policisë së shtetit dhe prokurorisë, e cila po vazhdon hetimet. Çfarë është dëmtuar konkretisht? Konkretisht është dëmtuar monumenti i Nimfeut, i cili është një çezëm monumentale që ndodhet në periferi të themi të qytetit antik të Apollonisë dhe nga manastiri ku ne ndodhemi ka një largësi relativisht të largët, është i distancuar goxha dhe ndodhet pak jashtë qendrës monumentale të qytetit të Apollonisë. Ministria ka vizituar gjithë sitin, sigurisht do me thënë që është normale që të vihet në dijeni për çfarë ndodh në territor. E ka parë nga afër dëmtimin e kryer? Dëmtimin e kanë parë ekspertët, nuk mund të vejë ministri të shikojë dëmtimin. Mira Pelegrin kaluan natën në kishën e Shnandot në Laç ku sot kulmon pelegrinazhi 13 martave. Elvis Hila ndoqi pelegrinazhin dhe na sjell më shumë detaje për kremtimin e kësaj dite. Elvis, të përshëndes, si është pjesëmarrja këtë vit edhe për shkak të masave anti-Covid? Ju përshëndes, nga Lezhë, në fakt pjesëmarrja ka qenë më ulët duke krahasuar me vitet e tjera, por që gjithsesi numri i pelegrinëve ka qenë i konsiderueshëm duke ju referuar edhe situatës që jemi, situatës pandemike COVID-19. Mira pelegrin janë drejtuar që prej paraditës ditës djeshme dhe vijojnë që të jenë prezent pranë kishës së Shnandovt në qytetin e Laçit për të kremtuar festën e këtij shenti që përkon mbrëmjen e 12 qershorit dhe ditën e 13 qershorit. Shumë prej tyre e kanë kaluar natën pranë kishës së Shnandovt në Laç duke adresuar lutjet e tyre drejtuar këtij shenti i cili sipas edhe gojëdhënave, por edhe sipas vetë besimtarëve ka bërë mjaft mrekulli dhe të besojnë tek kisha e Laçit. Ndërkohë që duhet theksuar fakti se për mbarvajtjen e pelegrinazhit janë angazhuar forca të shumta policie, të cilat vijojnë të qëndrojnë në zonën e Kurbinit, të stacionuar kryesisht pranë ambienteve përreth kishës, ndërkohë që ka dhe prezencë të shtuar ndryshe nga vitet e tjera të personelit mjekësor. Pranë ambienteve të kishës janë 2 autoambulanca që po qëndrojnë në gatishmëri, por edhe personeli mjekësor. Ajo çfarë duhet theksuar është fakti se shumica e pelegrinëve nuk i kanë respektuar masat mbrojtëse ndaj COVID-19, çka është më kryesorja distancimi social, ku siç jetë edhe nga pamjet, pra ka prezencë të madhe të tyre dhe të ngjitur me njëri tjetrin. Për me tepër mund të ndjekim edhe prononcimet që kemi marrë të besimtarëve, por edhe të përfaqësuesve të kishës. Do kaloni natën këtu? Normal po. Për çfarë lutni? Për çdo gjë, për mirësim, për fatën, për shëndet, për të parë tonë, për çdo gjë. Për çfarë lutni? Lutem për marsim, shtëpie, familje, për të tanë, për të smone, për gjithë. Frikë nga virusi keni? Jo, s'kemi frikë. Për mirë, me na bë mirë, jo se kena bë keq shkuj, po i vim për ma mirë. Nga vini? Vimi nga Tirana, nga Komza, Zallherri. Jeni besimit krishterë? Po, jena besim, vim me bujësone për mirë. Vini shpesh tu? Vimi shpesh vimi. Vin nga Durrësi. Nga Durrësi? Kam ardhur me familje këto. Besoj shumë. Këto ka bo shumë mrekullina shumë të mëdhona. Pastaj kena shumë besim Zot. Do kaloni natën këtu? Këto. Pelegrinazhi këtë vit është siguruar në masa mjaft të rrepta, në bashkëpunim me bashkinë, me policinë e shtetit, bashkëpunim edhe me kishën e Shtanaut, ja dha mundësi njerëzve që të vinë, ata që kanë dëshirë më ardh, askush s'mund ta lërë njeriu një lutje se në këtë kohë, janë marrë gjitha masat për mbrojtjen nga gjitha rrezikët që mund të nga smundja e pandemisë. Janë grumbulluar maturantët e parë në protestën e ditës së sotme, ashtu si kundër edhe dje, do të shkojmë me pamje të drejtë për drejta në protestën e zhvilluar. Dhe të bashkohet. Në qendër të qytetit ka një organizim
Edhe diçka, jam shumë I sigurt që Ministria nuk e ka përmendur në deklaratat e saj, por që dje janë shpërndarë edhe në disa media sociale shumë presioni nga ana e bashkisë në çate private, në numra personal personave që mos ju bashkoni protestës. Çdo gjë është bërë nga Ministria për ta shtypur neve. Presionimet drejt për drejta ose presionet drejt për drejta? Presioni drejt për drejt ishte e djeshme, deklarata e djeshme, që janë mbajtur emra shënim dhe duke na kërcënuar disa herë që ju jeni militant partie, duke na thënë që jeni militant partie, kur ne e kemi thënë, e kemi deklaruar vazhdimisht që ne nuk përfaqësojmë parti. Ne përfaqësojmë vetëm veten tonë dhe kemi ardhur për drejtat tona. Çfarë kërkoni sot? Sot ne kërkojmë pikat e peticionit, të cilat I keni parë disa herë, të cilat ministra ka thënë që nuk janë kërkesat e qarta, por që janë të drejtë për drejta, ajo duhet mbajë një qëndrim në lidhje me tonë. Nëse ajo nuk bën, me që dje ministra tha që provimi nuk ka pasur asnjë problem, ne kemi pritur deri sot dhe kemi marrë suport nga shumë pedagog, shumë njerëz që ministra nuk mund të thojë që janë ignorant, sepse neve po na drejtohet si ignorant. Dhe ata të gjithë janë në suportin tonë. Madje kemi edhe 11 pika që I kanë nxjerrë një nga këta persona, të cilat janë të gjitha pika që ka pas gabim provimi Letërsisë. Cili ka qenë kërcënimi I ministrës që përmendet? Ka mbajtur shënim me emra, janë mbajtur emrat e djeshëm që kanë qenë të pranishëm dhe kanë guxuar të flasin, janë mbajtur shënim. Dhe për kuriozitetin është informacioni I saktë. Është bërë dhe kërcënim personal, thash në përqate personale. Unë di të them dhe kaq. Mendojmë nuk e dim sa do ta realizojmë. Të mbajmë një marshim nesër. Nuk e dim sa do ta realizojmë. Do shohim. Kërkoni ndërheqjen e ministrës? Patjetër. Prano ose largo. Është thjesht. Nëse ministra fshihet, nuk mba përgjegjësi për ato çfarë ajo duhet mbaj, sepse e bë posti punës për ta mbajtur, atëherë ajo duhet tërhiqet dhe t'ia lejë dikujt që e mbahet përgjegjësi. Ne do të shohim nesër, nëse dhe sot patjetër, nëse maturantët kanë dëshirë për veten e tyre të vinë këtu, nëse ata nuk kanë dëshirë të mbrojnë veten e tyre, atëherë ne nuk mund t'i mbrojmë gjithë, do futemi në test patjetër, sepse nuk mund të rrezikojmë të ardhmen tonë. Kërcënimi për fat keq është shumë hapta, sepse neve na vijnë fletër provimit me emër mbi emër dhe atësi. Fleta provimit të vje, ne të shndrojmë sa të kemi fuqi këtu. Dhe ikim vetëm kur të mos na mbajmë më këmbë. Nuk mund na flisë sikur jemi një organizim I qartë, pasi edhe ne jemi qytetarë të thjeshtë, kemi ardhur. Secili prej nesh mund të flasë, mund të merr një intervistë çdo kënd, jemi thjesht qytetarë të thjeshtë, studentat shqetësuar, asgjë më shumë. Nuk kemi asnjë organizim politik as partijak. Neve na vijnë të gjitha me emër. Të gjitha me emër mbi emër dhe atësi. Kjo është shkelje drejt për drejt e privatësisë. Emra duhet të ruhen, duhet të bëhet me kodim siç ka qenë provimi sepse nuk ka dështuar kur në atë sistem. Me emra është lehtësisht I korruptueshëm dhe mund na shkelin lehtësisht duke na kërcënuar tek provimet. Unë kam disa ankesa për provimin që I kam kapur dje, jam ish maturant, jam ish maturant vetëm mbajmë pak distancë, mos I lëm policisë të provokoj, mos I lëm mundësi të provokoj. Atëherë unë jam ish maturant, student ekselent, fituesi I Olimpiadës Letërsisë, I njohur nga Qendra Shërbime Arsimore, I njohur nga hartuesi që ka hartuar provimin. Për ish vërtetës, nuk është një komision që harton provimin e Letërsisë, por është vetëm një person dhe ky person e ka frustrimin padyshim nga drejtoresha e Qendrës Shërbime Arsimore, e cila është një eksperte e fushës së Letërsisë, që ta dini. Atëherë, programi nuk synonte rënien e dy vargjeve poetike. Iliada nuk mund cilësohet një prozë, por është një poemë poetike. Poema është edhe më ndërlikuar se vetë poezia në thelb. 2. Programi nuk përmban testim teorik për të konvertuar esen, me qenë se nuk u zhvillua, pra nga situata. Kur një esen nuk mund të futet në kontura objektive, sepse për nga natyra është shprehje e tipare të brendshme shpirtërore të atij që e shkruan. 3. Pyetjet janë formuluar në mënyrë të dyshim për nga kuptimi I tyre. Kuptimi I fjalës dlirnja, ka dalur vajza e poetit të famshëm Lazgush për Adecit, shpirti I past në paqe, aq I madh ka qenë sa që s'mund të flasim dot për poezinë e tij. Vetë vajza ka dalë një prononcim, vajza e poetit, dhe thot kuptimi I fjalës dlirnja nuk është asnjë nga ato që është renditur në tekst. Që do thot, hapim fjalorin shqip dhe fjala dlirnja, që është dialektike, barazohet me fjalën dëlirësi. Dëlirësi do thot sinqeritet, pastërti, ndershmëri e tjerë. Në kuptimin që është aty nuk është asnjëra. 4. Figura e paraqitur në tekst, ishte paraqitur në tekst një figurë, një njeriu duke ngjitur një mal. Dhe ishte dhënë një interpretim që në akodër, kjo me nuanca të ndryshme kuptimi për çdo individ. Ajo thot çako përgjigjen e saktë. Individi po lufton me kohën këtu, po lufton me natyrën e tjerë.
Për çdo njeri mund të perceptojë ndryshe, edhe për ju. Ai mund të jetë edhe në luftë me natyrën. Njeriu në thelb ai ka zotruar natyrën, Sa herë ka ndryshuar? 5. Është cënuar parimi i inteligjencës mesatare. Imagjinojeni këtë provim si një det me nivele. Këtu notuesi nuk noton dot aty ku do, vetëm të mbytet, edhe i 5-s i 6-s. Pyetja 41 dhe e fundit, se kaç kam kapur, është formuluar gabim. Cila nga vargjet e mëposhtme formon të tillë muzikalitet, thot, që të ngjasoj me një valle. Logjika thot në fakt, cila nga vargjet e mëposhtme formon një muzikalitet të tillë që të ngjasoj me. Është shu apo jo? Ka shumë probleme teorike, shkencore, metodologjike që e prishin komplet strukturën e këtij provimi. Ky provim është nul, është i pavlefshëm, nuk mund të jetë një provim që të masi të gjithë njohurit e atyre maturantëve të njohur që kanë lexuar. Dhe për të fundit që do ta mbyll tani, do them vargun e Lazgush për Adecit, për qeshur ndoshta, për ironi, merrni si doni. Fluturoi dhe shtergu i fundit mallështor me shpirtin e gjor, mua më duket se e ka për maturantët e sotëm. Me shpirt të gjor, ata u përqendruan, u masakruan nga kjo ministri. Faleminderit. Marcel Suçe. Do të rilidhemi me gazetaren Angela Celibashi. Angela nuk e di nëse më dëgjon, ka nisur pra... Në fakt, si që dëgjuam... Po, ju dëgjoj. Pra ka nisur grumbullimi maturantëve të parë, Angela, në këtë protestë të dytë të tyre. Çfarë pritet të ndodha? Pritet ndoshta dhe bllokimi i rrugës ashtu sikurse dhe dje dhe çfarë kërkesash kishin maturantët? Me maturantët sipas tyre Ministria e Arsimit ka bërë në mënyrë të padrejtë me testin e Gjuhës Shqipe dhe të Letërsisë. Siç e dëgjuam në fakt edhe nga ato që deklaruan maturantët pak më parë, testi ishte i pabazuar në programin cilin ata kanë studiuar në 3 vite apo edhe në atë që kanë bërë ripërsëritje të njohurive në javët e fundit, e për këtë arsye ata kërkojnë një rishikim dhe rishqyrtim të gjithë testit të maturës, duke kërkuar kështu edhe përjashtimin nga vlerësimit të gjitha atyre pyetjeve të cilat nuk kanë qenë pjesë e programit të cilin kanë studiuar për 3 vite. E qartë, Angela, ndërkohë ne sigurisht do të ndjekim pra këtë protestë të maturantëve, ashtu si edhe ditën e djeshme. Shkak është bërë provimi Gjuhës Shqipe dhe Letërsisë, ku sipas tyre provimi është i ndërtuar me pyetje subjektive dhe disa alternativa që ishin përfshirë dhe nuk ishin pjesë e programit mësimor. Pra sa po ka nisur protesta? Në fakt, kjo është arsye kryesore për të cilën ata kanë dalë sot në protestë, kërkojnë gjithashtu edhe një reagim nga Ministria e Arsimit në lidhje me kërkesat e tyre. Kujtojmë që ditën e djeshme Ministria e Arsimit u shpreh se pretendimet e maturantëve ishin të paqarta, e për këtë arsye sot ata kanë përgatitur kërkesat e tyre në mënyrë të saktë dhe shumë korrekte për t'i thënë edhe një herë Ministrisë se kërkojnë një përgjigje konkrete për të gjitha pretendimet e tyre. Kujtojmë në fakt që Ministria ditën e djeshme ka hedhur poshtë pretendimin e pyetjeve jashtë programit dhe sigurisht të vështirësisë, pra të nivelit të vështirësisë të programit të pyetjeve të zhvilluara në testin e maturës. Por në fakt ka patur gjithashtu edhe një reagim nga Ministria Besa Shahini, për të cilën ka thënë se protesta e djeshme ka qenë e opozitës, pra ka qenë një protestë opozitare e nxitur prej tyre, por në fakt maturantët e kundërshtojnë këtë deklaratë të Ministres Shahini,
prandaj edhe sot kanë dalë me pankarta ndryshe, pak ndryshe nga ato të djeshme, duke ju drejtuar kështu ministres me atë që ka deklaruar, por edhe në formën e pyetjeve dhe alternativave të zhvilluara gjatë testit të gjuhës dhe të letërsisë. Duhet të theksojmë në fakt se ditën e djeshme ka patur edhe pretendime apo si të thuash u hodh ideja nga maturantët për bojkot të testit parçardhës, pra të testit të matematikës, por edhe atij të lëndës me zgjedhje, por duket se ditën e sotme janë tërhequr, duke thënë se nuk mund të digjet i gjithë viti shkollor vetëm me pretendimin e Gjuhës Shqipe dhe të letërsisë, duke kërkuar kështu sigurisht një reagim nga Ministria e Arsimit për këtë çështje, duke kërkuar një rishqyrtim të testit të maturës shtetërore të zhvilluar pak ditë më parë. E qartë, Angela, ndërkohë ne jemi duke parë dhe këtë pamje drejt për drejta, janë maturantët ndoshta duke bllokuar edhe rrugën ashtu sikurse edhe dje. Po, në fakt, sikurse dhe dje blokuan rrugën dhe qëndruan prej orës 11 deri në orën 17 të pasdites, duke kërkuar edhe duke pritur kështu që kërkesat e tyre të adresoheshin edhe të mos kishin atë reagim apo atë përgjigje të Ministrisë së Arsimit, në fakt edhe reagimin e Ministres Shahinin për protestën e tyre dhe për pretendimet. Ditën e djeshme ata i bën thirrje jo vetëm maturantëve dhe bashkëmoshatarëve të tyre që t'i bashkoheshin në këtë protestë apo nëse nuk e kishin të mundur të protestonin nga qytetet në të cilat janë, por gjithashtu bën thirrje edhe personave të tjerë, edhe çdo qytetari të cilët ndihen të prekur nga ajo që është bërë me tezën e tyre. Sapo ka nisur në fakt edhe deklarata. Që Ministria e Arsimit na quajë një organizim politik. Unë që jam Daniel, Ministri Arsimit, dhe unë nuk kam frikë, i nga këtu! Sot ne jeni këtu, të gjithë, do jeni më shumë, i bëjmë thirrje të gjithë prindërve, i bëjmë thirrje të gjithë mësuesve. Sot kanë ardhur pedagogë të cilët do flasin, janë shprehur specialist, letërsie në lidhje me provimin. Ju, zonja ministre, ndoshta nuk i vlerësoni, por ju nuk jeni më shumë se ata. Ne do ju dëshmojmë ju që ai provim ishte i legjitim. Por me të gjatur shumë, fjallën do të marrin specialistët sot. Bravo, bravo, bravo! Mirë, tani më do të zhvendosemi me kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha në një takim me biznesin në qytetin e Vlorës.